Landi Sadiraj është një DJ i verbër i njohur për pasionin e tij të madh për muzikën. Ai beson se muzika nuk ka nevojë për shikim, por përveç muzike, duke shijuar dhe ndjer atë me shpirt. Prej 17 vitesh e ushtron këtë profesion me përkushtim të madh, duke sjellë eksperjenca të veçanta për ata që i ndjekin shfaqjet e tij. Pasioni i tij për muzikën ka bërë që Sadiraj të krijojë një studio pranë banesës së tij në Kanin të Vlorës, ku punon dhe krijon projekte të ndryshme muzikore. Diku te 17-18 vjetë që e ushtroj tamam. Pastaj ka më shumë, po që e ushtroj tamam diku te 17-18 vjetë. Duke qenë se i vogël gjatë gjithë kohës dëgjoja tërkohën muzikë dhe më pas kisha shumë shok që punoni DJ dhe me përkrahjen e atyre u bëra dhe unë DJ. Ai falenderon të gjithë bashkëpunuesit dhe ata që e kanë mbështetur gjatë këtij rrugëtimi, duke ndihmuar të ecë përpara. Pasioni për muzikën nuk është vetëm një hobi për të, por edhe një mënyrë jetese, pasi i siguron atij të ardhura për veten dhe familjen e tij. Besoj se po. Të paktën me përshtypjen që kam krijuar unë dhe ndërsa vazhdon që të kem akoma shumë klientel, për shembull, unë kam shumë data që tani që i kam të pronotuar për korrigusht. Për momenti po mendoj vetëm që të bëj një studio çik më të zgjeruar, një studio për regjistrim vokales, duke qenë që u bëj dhe produksione, regjistroj grupet labe dhe normalisht që duhet një studio pak, po themi, më moderne. Një aspekt tjetër i veçantë është se përkundër aftësisë së tij të kufizuar, mungesës së shikimit, ai nuk ka përjetuar paragjykime nga njerëzit, por ka marrë mbështetje dhe respekt për aftësitë dhe pasionin e tij. Ky është një shembull i shkëlqyer për të gjithë, duke treguar se asnjë pengesë nuk mund ta ndalë dikë të arrijë ëndrat e tij. Them të vërtetën asnjëherë. Të tregoj një sinqert asnjëherë. E bile s'kam pasur shumë mbështetje, se duke qenë që un kam çik një natyrë si ta shpjegoj, një natyrë kështu që u vi njerëzve mbas qefit, ata më kërkojnë një këngë, unë si them asnjëherë jo kaloj direkt dhe kam pat goxha mbështetje. Sadiraj shprehet se një nga dëshirat e tij në një të ardhme të afërt është të ketë mundësinë të riformatojë studion e tij duke e bërë atë një studio më të madhe dhe më profesionale për të sjellë më shumë produkte muzikore.